Vlla, pse ke gjyq vetëm Aleksit, ti apo ti jep lek, ta mush Ton bythën me faktoro lek. po pak e pa drejtë se edhe Kozaku e meriton një avion. Një minut. Tani, Alexi o, Rudo, ka ja, ja, ja. Një Një minutë është të folë Rudi. Një minutë, o vlla, një sekond. Ja ku e ke Rudi. A e ka meritu më Rudo dhe unë një avion, o vlla. Ka Një thënë avion Aleksi, pa Po e mirë, pra, meritonte. prit, Jo këtë Alexi do burrë ti. Po si vetëm Aleksit, më Gjithë plak. Alexi. Në mua se jam burg. Ti gjithë Alexit ja gjujti një avion. Nuk ka nevojë të mësuesh mu, unë gjuj për qefe, për adrenalinë. U rut, u rut. Për ke mundësi. Ore, Ej, pa besë, o po. E. Me pa. Po, ko, të shprem. O Kozak. Duhet me besu, Jo, se ma, pret, o po, Kozak, besë, Roland, pas mos vërtet. O Roland, mos vërtet rop. O Kozak, Na na çmend a të ke dy. po, a ke po rolin të gjujtë Aleksi, Ne a? të çantë atje, 20 euro, se kanë euro. A, O çfarë Koz, thot? a ke po rolin të gjujtë Aleksi, a? Prita hap kamën, zmadho pak o ziur. A ke po rolin të gjujtë Aleksi, a? Orën gjej sekonde, e kam pa të Aleksi dhe të shumë Aleksa tjerë. Tani në gjoba blok. Ti, o plako, që pret një person bes, ti nuk e ke probleme e pre dhe i rob tjetër në bes, sepse je pesprem nga natyra. Ore, kur ti Je nga natyra i pabesë, o plako. Tjetër më prej Duhet ta besë, pranosh kush faktin. Pse Pse? nuk e pranon faktin që je pesprem, o vlla? Për çe për shembull kum prej besë se s'kum gjujt Luana këto ditë. Ore, Ke ke i. pes, ço ke i vit që s'më gjuhë, mos po të themi Po gjë. kum i vit burg Te apo ikën ti? gjuhën te Olc në Azari, Kum e gjuhën dhe te tjetri, dhe nuk vjen gjuhën te mu. Po kum të vit në burg, po s'ken që mundësi s'kum gjujt. Ore, Ore, kishe mundësi, kishe 5 aviona, pse se rujte i avion për mu? Po pa të lojt Unë më, ka gjujt- gjujt unë për ka gjujt qef. para Po i çaj mua më një madhe avion. më ku ja kari për lek ti do Po vë. nuk nga që si han Ti po pra. fal nga 10.000 euro në Po, nga gjithë që tu si han, tu unë bëj lekët e timën. kari. O Kozak. O lekët i Është kanë numra ky e di. Tok tok e drejtën ngel pak hatri këtu. Për një A avion. ngel hatri Po më po emon. Po, Ti ke për boloj një po, një dhe gjute. Po do vi, s'ka pa në live, o Kozak, se do vi. Rob të Si s'ka pa live 24 orë të Jo, lyp. Po ngel hatri. A ke qenë live të 24 orë? Por live për të lyp 24 orë plak. Nuk e boloj no. Nuk e boloj no. O vlla, tani si s'kam bërë lojra. Klevis Shela arritim gjujti 600 euro që s'kam lënë gjë pa e digjeneruar. Qa thua? Unë gjujti 600 euro. Ka një keq se ta Tani, unë po i them çunave këtu që janë këtu, o çuna, ky është djali pa besë o plak, është Po, besprem. se do ti. A ka mundësi mos e afroni këtë besprem? Sepse Po, po. do Ti na e marrin prunë qafë tani edhe si ju. ta largojmë ne atë, qa thua? Po largoni, e nxirrni jashtë, ik jashtë. Ore shifët se O vlla, më ka pre mu në besë. Tani Po, do e presi juve që thoni ju. Si O, mendoni kos. ju? Që do O, t'ju kos. presin besë ky? Jo, po na preu ne ke fajin ti. Po jo, çfarë faj kam, unë po ju them, o çuna është i pa besë. Po qesin nuk Ruani. më Luanët kum prej besë. Runi se është ky të hap bukën e Le përmys rolin bukën, të o plak. shkreca, rolja rreth Pa, shtëpisë jo që mos na. je ime. Jo Luana këtu, Luana aty. Pritën e O herë. plaka, ngjoj rut, ngjoj një minutë, ngjoj sekond. Njerëzit e pabesë e kanë venin të të pabesë. Nuk duhet të rrinë me çuna të mirë. Edhe unë i them Jo, shokëve të mi. Po, kush jeti pa O besë? vlla, unë i them që ky person kam prem besë o plako, mos u merrni me këtë se do ta hani. Jo, po nuk e hani. Haje bro. Nuk po duhet pa. O Koz, o Koz, për mendimin tem ka po send mirë, e ka respektu Aleksi, ka shku e ka respektu Aleksi. Por e ka respektu Aleksin se Po ka ti pse se interes gjujtë të në Aleksit. avion, ke Po zhiba. vlla, ka interes të Aleksi mos e Jo, mos. as interes nuk kam. Po ç'i s'ke interes me se ta kam të ka dhënë 20.000 euro, ti ka fal për Faleminderit, një ja, ja jap gjithë jetën. Ja jap Po që ja njeh gjithë jetën, ti s'po mi njeh mu që të kam bë me 100.000 të mira, do t'ja njohësh këtit. Për çfarë nuk po? Erdhi Semi Dubai, ja erdhi dhe ky që t'ja. Ja ta gjujti avionin, rrit ata. Ja, Ashtu i gjujt, o Semi Dubai, po pse i gjuh Ai këtit? ke dhënë një lek. Semi, Semi, se je i prem besë. Aroni. Semi, Semi, se do të presi si puna ime, o vlla. Kaq kanë qenë më të mia. Kom gjujt të pas, kom qenë burg, kaq. O Semi, po do të presi më vlla. e ke Ja ka sigurt, gjujt, kam prem ja ka gjujt avionin që të ka pre do të besë prek ty, o aty, Po, Koz. po. Kaq Po, po, po. i cekët Prevën bëhesh. besë, prevën besë nuk ke gjujt. O vlla, një që lindi pa besë do vdesi pa besë, vetëm sa të ketë mundësinë se je i prem. Kur të jenë mundësi Në moment që të të jepet mundësia ke marru punë Po edhe për ti. çka ke Kozaku kam shumë besim. Po ke besim më mbasi i kam thënë Eder Pietrës para shumë kohësh o Eder mos e mro dhe këti Rudian Balliu do ju Po presin prit e besë. sekond, prit. U i the Tash a Eder. me të besu ty, a me besu këtë njerëz, se se mi Po më beso mu të paktën mund të kem 2 milion zeza, po i pa besë nuk jam o burr. Ke për besë të jetë më Unë nuk po them mos jam një burr i mirë, më burr i mirë se ky. Pa ta Jam më jam burr të legend folë se me ky. radha, po kush folë Ore, o zi, më fal, vetëm të them këtë fjalë e thuj ç'a do i karë. Nuk po them unë që jam në një burr i Nuk mirë thotë se ti ku e ky. Jam më legend se ky legeni këtu. Më legend. Po të paktën besë kam o plako. E, Besë nuk e kam. kom shumë. Këtë e kamera. Shumë e kom dhonë. Se s'hum Tani gabim. fol Krejt ti. i thojnë Semi bravo pse i gjujtë rolit, Semi bravo pse i gjujtë rolit, Semi bravo Po pse mi i pra, gjujtë. okej, bravo. Pse s'ja dha lokalin Semit, po e preu në be. Dita mori. A, Si si dita ta marri, mori, po neve, po ti? po neve na fute toçin, Po ha? Semi pa e e do, blete, hajde bleje o kos. Hajde bleje. Po jo, mër Semi tha do japësh 50% për bamirësi. Ja ku e ke Unë Semi. ima e Po se po Semi. me kur Po ta po ta bëjmë po ja dhe ti Semit lokalin, unë do dal pa brek, do ja qira, do t'i heq brekën. Jo kos ti di Po nuk e di ke kozakun e besoj, se një pa herë. Por je, ore ti, po pate besë dhe burrnim, ja dhën lokalit Semin, unë më vdek familja, po si hoqa brekët, ja shkërdhej Po, rob del pa po. brek. O shoku, për i pak break, për i Më pak se pa break e brek, ke konton. po nami, jo pa brek. Kur një provohet ato. Po mos mi vë mua të gjoj në ti, po them unë merr pak privat, ti ç'e bën nuk E di ti si që thot Semi Dubai, e di ti Kozak do me thënë do me thënë e fjalës besë. O Semi Dubai, ngjore, me rob shpiun me ty kam Po, bo gabim Kozak, se duket se më A besë. e din ka dash me thonë, o koza, e din do me thonë. E, o Semi Dubai, po ta kthej përgjigjen edhe ty se unë ja kthej përgjigjen shumë lloj njerëzve rob, edhe përgjigje tamam. Po ta kthej përgjigjen tamam. Unë daku mund të jem djali më i keq, e pa e, e pa më i paftyri. Mund të jem, aman për besë, edhe për burr një rob jam më burr se disa burra. rob. Kaj ta them. Edhe me ty e vllai vetmi gabim që kam bë, kam qenë dru në alkool dhe kam gabuar. Do me thonë ti kur je tap shuar ato. Aty s'ka qenë vetë vetja. Kur jam Kur pre bes në tap ti se di. Mëse nuk kam qenë vetë vete. Më preve në besë, Të thu ti është, kush i po, ka të mirë. kam prem është. besë. Për ty e pranoj e plako, të kam prem besë. Unë nuk jam legen. Po, të kam prem besë plako. A pra, Qa është si e bes. Paktën e Qa pranoj. ke best Po e friend, pranoj, të pra më. rob. Po jo, Po është atë best që po e friend, është boni best herë, friend. po e boni herë herë për herë. O vlla, pa, kjo ishte best friend, a kupton pa dëm. A kupton? S'ka qenë Atë djeli. thu ti, më ti do me zbukuru vetë, Po, kjo fjalën është- tuja Ishte, do me zbukuru e, vetë. po, e prerje në besë, është pranoj me fakt. Jo, është nuk jam mundësi legen. kishe, se kishe pas Po më shumë, ishte kishe po pa më të shumë. keqër. E ndukim të alkoholit. Ky ka lind për meme, ky dhe i shoku im kanë lind për meme. Po, me Semin jam tregu djalë varikars, e pranoj e vlla. Ja pas ky roli është djalë i mirë apo zakon. Duket Jo, jo, djalë i ky mirë. është best friend, më plako, ky se pranon fakt. Best premi numër 1, best premi numër 2 pra. Nuk i tha tjetër best Kur je friend. gabim, më plako, prano faktin që je gabim edhe keq. Siç e pranoj unë, unë e pranoj, i them po vllai, të kam prem bes. Më fal, po do ta rregulloj o vllai, atë që të kam bë. Nuk është se të kam bë në prerje në bes me dëm të madh, kam qenë i pimi ditë, më kam thënë një fjalë më tepër, më fal. A kupton, po të kam prem bes, të kam nxjerr në prit. Ose me të bë një gjë të dëmshme. Thjesht kam thënë një Po nuk fjalë. e di, po thjesht- prap kam besim për kozakun. Bravo Rudo. Unë s'kam besim të asnjëni, i thash. Po te roli. Asnjëni, thosh. Jo, mu Kozaku për shembull s'duket ti bespremi. Më vdek familja, sa më ka bë nona gjallë, kërkun se kam prej i çun besë. rëp. As për 10 milion euro se kam prej dikën besë. Vetëm që më kanë pre në besë. Krejt më kanë pre në besë. Po krejt kanë për ta gjetë venin kur të bëhem me kancer. rëp. Krejtve kam e fut pluma Po kokës. bëhet me kancer o zi. Me rob shtëpi me zi pres në bi kanceri ti vras krejt. rëp. I ka budall larg qosë që. Me rob shtëpi me zi pres. Direkt kam për t'i kthut, më vdek motra. Në moment që do mërzitet jeta kam Bi për t'i kanceri ti ke 95 vjeç. O nënë Kaq motra po sa të mbi kanceri kam për t'i cënu në kalamaje ku Jo, do të mu më ka spionu shumë artistikisht. Po, Po zio ti ke qenë spionim, spionim këtu. Artistikisht. Ja, po ja, vdek ja. familja Në se ti a tani kujto o se po zio, të kisha të spionu vina do isha ato me prej ty Anglie, këtu. ti bën intervistë ti, e shkon dikush tjetër atje në Angli të bën intervistë, normal se të folë, por aty të Po kuptoje. zio, e di si ma bon karremin ata pillat, o ju të piranjave, ju qifsha motrën. Pronarit Po zio, piranjave, ka ja dash me qifsha marrë famë edhe ka Anglia. Jo mos e më kanë nxjerr besprem edhe robt si spion. Ju qifsha motrat, mu më pirë, gratë e qatë keni. Gjithë stafit, ju qifsha rob, se mu Po, s'keni qa me më Kozak, do. unë aty, Mos i shaje. prapë si ty, Po ja, u shi motra, O, se më kanë Kozak, nxjerr o, Kozak, spion, mos i shaje. sot e kësaj dite Amin, po amin, o spion, Kozak, qia po hez, motrën, mos e rrojnë. t'i shaj. Po ja, u shi rob ku i kanë. Mos e të vi Do- prapë me do- bo intervistë. Do të vi, do O, të vi t'ja u për shi part tu. motrën kur t'i shoh në rrugë. E kam O, pa Do të vi për part tu, o Flamur. Për O pa. Kozak, po ti ke pas drejt o burr aty, se edhe unë t'jep. Po Dikush daku, tjetër po shkoi drejt pasha në Angli, kokën e dy djemve në qoftë se Prit, mund prit kam ty pak. për emrin e këtij, do vlla. një minut pak o Kozamon. Oh! Dikush tjetër shkoi deri në Angli për të dhënë intervistë, kurse ty të erdhën aty ke shtëpi. Çau bo. O daku, o Gres, ç'a bën? Janë, janë, janë ropqima, o kos, edhe mu ka Janë ropqima, pra, janë ropqima. Janë ropqima që në ta kapin lajmin. Plot kuptimin. Ato e U meritojnë. munu edhe mua me O më Zion, kërcënu, gjoftu. thash i koka. Do të fusin spakun, po kujt me ardh spaku te mu del mrapsh, sa të virë. Direkt del ka me pas spaku. mrapsh del spaku te mu. Shpun ka spaku. Spaku veç, O kos, spaku veç me marrë borxhet. Tjerë, Me marrë do t'japun borxhet. ca emra spaku dhe të shkoj spaku. Ja, japun ca emra deputet ashtu dhe t'ju shkoj spaku. Do të vi spaku te mu. Spaku te mu del A nga boshër. Dibra janë të spaku? O Po Kozak, nënë motë qofshin nga t'ju çohet kari, s'ma kari, as për spak, as për asnjë gjë, se jam Kozak, e shumë rrezik, 5 milion Kozak. gjona, ma kari, mu s'merrem Po, as me Kozak. drogë, as me vrasje, as me presje. Ç'a do më bëj mu spaku? Do më rroj karin? Ç'a bëj? I pyet- e shofin kush je dhe ikin. Po ku merret Kozak. spaku Bën me rahat. mu më burr? O Kozak, do të bëj pyetje. Po. Me shumë rrezik 10 vjet burr me Ha. me të thonë që a, me të thonë që pranoj që që, që roli ka bëj krim, Direkt, E them, mor, ditë pa vetëm 10 ti. vjet, as me javë. Direkt. gjë, Po, po, Direkt. E nxjerr fut për rolin. qef, mor, pa bu burg hiç e nxjerr. po, të Ç'a do shesh. si me spiun ti. Por po spiun bëhen për njërin që e meriton me qenë spiun. Po, të shesh. Jo spiun, por rëp të Po, gjithë burgut. Ekonomike kesh. Nënë motër. Ç'a të thonë? Ku do me thonë roli? Jo spiun, më bëm vdek denaro edhe më pyet isha shqip për njërin që e kam. Le, le ta ndrojmë këtë muhabetin e rolit, o kozak. O kozak, të pyes më një gjë tjetër. Çfarë mendimi ke për rolin? Do të kua me zonë, sa pa gjonë, që të thonë? Po, po, po është me zë mbi, orë. mbi. Për ata që kam me ju bë dëm, o zio, më pyet isha shqip veç me ju bë dëm. A, a di. Po mirë, Dëm, o Kozak. O Kozak, Ktheje, o o ktheje. o O- o- Ktheje. Shkia është problem shki më abe. O Kozak. Duro zio se do më ngjosh Gjoj, në për gjoj, lajme, se mos do, e vrit meni. O Sa sa të sa. koncerti 95 vjeç. Do më ngjosh o zio, do do thush shia rëp, s'ka qenë kozaku ai rëp. O Duro. Kozak. Po, E gjen Grecën. o. Qa do bësh ti po mirë vlla, ja ja arrite qëllimit je vrarë hasme, do të pyesin njerëz, do Kozak, po si arrite që e ka? nuk ma kari, le t'ja arris, t'ja arris, po ja arrita rëp. Si ma bën? Pak rëndësi ka si ja arrita, O, dhe. si S'ka je, rëndësi që t'ja të arri në, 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 në objektiv. Si ja lëmë pas të shkoj ai në vorr ta pyesin Nuk ma ata. kari, si të shkoj ai në vorr, ja kam qirë rëp në Ta tjellë. pyesin ata atje poshtë, kush të vravi, njëri që u shit. Kush ta bëni një trikën kozaku? Kush ai i TikTokut, po ai i TikTokut. O Rolo, kështu muhabeti jot o vllai. Je Qa ka best friend. roli? Qa ka roli? Roli është më i pabesi që ka pas Shqipëria. Ka në jetë. drejtën Nuk e i bëhet, Ja ku e nuk ke. i bëhet tjetër dje E kam pa pas besë, shok. në në TikTok. Po është best friend, është i pabes, nuk Po më ke ke hëngër shok. bukë me ta o koz, o pos. Je pa besë që nuk më gjuhë. Or je djali i pabes, je mashtrus, ke mashtru dhe Alex Fishin që ka dhënë leke ke Unë mashtru. për- unë nuk e di. Apo të je mashtru. O Kozak. Asnjëherë. Ah, roli me mua është korrekt. S'ke pse e Si që ka korrekt, më të ka thënë kam lënë lek të karit, kam lënë lek tu anku, kam lënë lek. O kozak, Edhe kishte ka 3-4 mijë euro, më si që ka korrekt më gjithë. Se jam krau. A Kozak se edhe edhe ti ja ke Zio, po thënë. shi o pa Kozak. besë, më vdek familja ka për të Jemi prerë. O kozak, o kozak. Se të kujton kur preu mua, s'do të presin edhe ty. O kost. Sa O, ta Kozak. gjej mundësinë, rëp? Sa ta gjej? Cezari O, do të Koz. pres, rri rahat të to kost. O o ko. O, Jur Alexi Cezari. ka marrë avionin atë sot, prandaj thotë është e ka Jo respektuar. me jo, ora unë kam pas respektuar në sot kaq vite, normal se Alexi e meriton O vlla, respektin, edhe ti kur të arsyeja, bëj do të respektoj. arsyeja që po të pyes Po është një kjo. avion e meritot edhe Por kozak. çaj o. Po gjujta mirë, Alex a ka Vishës. bën lojë të madhe. Kur? Nuk kam mundësi. O rol, o rol, prit një sekondë se ka punë Jul Cezari futet në lojë. A do më bëj për lojë mua? Jo, ato të thonë, o Koz, mos folim për best friend, ma thot. Kaq du me të thonë. Pasha kokën e djalit në qoftë se të kam prerë në herë në besë, thuj. Pasha kokën e dy fëmijëve, rëp. O Në qoftë se të Kozak. kam prerë në besë edhe me meni, rëp, në herë Kush ty. kush muhabeti o Kozak? Qa ka O, ngecë Grec, lutem, lutem, Grec, aman, kam vlla. Duhet ma lexu se çka ka. Vetëm shkruar. Aman, komentoje, kam, vlla. rëp të motra. Ata Në lexoj qoftë se të ajo. kam prerë në herë në besë, Me lexu, normal për që po. kokë ty kalamaj, A? unë të kam prerë në Normal besë, që po po, s'jam atë legen me A shkruaj di prerë në çam besë, thot? shok të miqtë. O Grec, a di çam thot? Okej, vërtetoje ti mor Grec, vërtetoje. Nëse un jam të rrej, vërtetoje ti pra. Hajde, thuj. Ti ç'a thot? O Kozak thot sa zgjujta mo nuk mm, Të më përmende mo. Që këtë kam ty, rëp qatit. nuk e di thot se më kam ke hik thot mm, nuk i se ke Shef këtu ku po je, ju. thuj atit, rëp. Nuk i shkruaj këto gjëna për mua, se ata e kam në trup, 24 orë e shoh. A kupton, qatë person. Nuk thot ai për mua shu, se sa shashur. E di ai që unë e du pa interes. rë. Pa interes. Tani ai ka miliarda, duken duken gjithë sikur e duan për interes, po. Mu më ka respektu fort dhe e du fort, për ai sa ka bë për mu. Edhe prap me e marrë në telefon, prap bë për mu. A kupton? Po si kam ra në në qafë të zjesës. Se gacmoj, se më ka respektu shumë, e s'kam pas fytyrë me, me i Aman, thënë. aman, aman, shkryja grejt, se se s'muj unë. A tha një gjë për mua, thuje më le të thot qa doje, unë ja, ja pranoj qa do lloj gjë të thot. Po i Shkryja grejt, se se bash kështu s'u në Po i soj është dio se s'ka lidhje, apo e tha ai. Thuje më zio, thuje më Sa për ja. pa lidhje. Ja, ja. Greta, dy sa ishte, ti e thu Grece. Dios. Ja, Kush e ka këtë adresën e Po si dhe ka se e thot Greca, sa shu ta thot më se s- Mos më thuj Ai që e të ka ka ai. shumë, se i E shqit ka rënd. mu në Grecë. Jo, ja ka BS-ja këtë, besoj. Qa thua re? Ua, qa ka thonë bësoja, s'ta... Le, ma mirë Po mos qa u doj më vlla, qa doj të thot robt e motra si mërzite më. Po nuk e di, po prap kam besim kë Kozaku. Ej, kozakën e njofëm, që gjithë si ne të njof. Mu Kozaku më ka respektuar si kam gjujt në asnjë sen, më ka respektuar një lloj. Po pse nuk është dhe gjë e gjujt me apo? Po pra ne tham, Juve që më shani ja u shi rëp më pidh edhe në njonin që e keni me emër në fist ja qifsha grun thuj. Amin. Bllok, o moderator. ja Kush do që më shani ja shi grun e më të Po, po, fortit të moderator. fisit. Si u shajnë nga ju legenave, si ju një rëp qira. Se prek në Kozakun. E do maj dhe karin dhe ai i forti, do vi do maj karin. Qa të mbaj? Se ja shi motrën, deri kur të vdes e shaj. O të mvrasi ose të ja shi rëp. Qa ishte përgatit për Grecën do Edhe sa kat me mlon, edhe me ma prej gjuhën do ju shaj me letra, do t'ju qi rëp. Ka ishte përgatit për Grecën, do të falim Kozakut. Po Rol, po ti çfarë mendimi ke për Kozakun? Ore, ky që shkruan mos është Sejmi ky, Abuja? Unë njoh kozak tjetër, jo këtë si unë shtu sill me mua, po. A e se shef di. qa thot Po ju, i ka ju s'ke plaka shaj ti kurrë, s'ke më kos. punë me mu best friend, po ik mu largohe, Jo, mos s'ke. më pa me si. Unë s'pata E i ka se s'merre me tipat pa besi puna jote. Mbaroj atë. Ore, mos Po e vlla, ngas, nuk mos e unë po ngas. pre me jerë në besë me i gjë të vogël, unë nuk merrem më me njeri, o plak. Okej, pra. I fshin nga jeta, i kanceloj. Ose i afroj me i bën i dom, me i afru dhe me i Mirë, pra, afru. Kozak, çfarë ka Po bërë? deshe të Ik mos mu afro se do ta pus. Se lexo ky. Ik se do të bëj dëm po mu afrove plaku, mu largoj. Dio lexo Nuk se ta nëse. pra kush, lera hak, lera Mos mu hak. afro se do të fundos, do të bëj dëm. Oh, Mos mu Mos se afro. tomin, pret punë po. Ik se do të pres në besë, më lera. Po ti të pret, se të pret në fal. Unë të pres në besë kot, kot, ti pse puna jote i pres. Po. I pres në besë gjithë besë prem ato. E di, ja, besprem se nuk Vetëm sa të më jepet mundësia, direkt prap e pres në besë. Nuk i thotë jetë ti je besprem se nuk më gjumë, unë në burg. Je besë prem o plaku, nuk je shoku im. Po ik, më largoj. Ja, ja, pa o Rol, nuk kam me drejt, ti në burg, po Kozak, Alexi ti çfarë ka gjuhë bërë ti jo. ky Kozak? Po mirë. Më ka prem besë, plaku. Ai sa kishte mos të respektova. Ai e pat zio e pat lojë, nuk e pat kodin. Dhe, një sekondë o, o Land, folim një herë me radhë, por ta ngjoj edhe unë herë muhabetin se isha në live tim. Ju thash ju live e mylla erdha këtu, ta ngjoj një sekondë. A ka bezdi se jam i çik mbrapa? Okej. Gjua që vllai. E mi zonë të thuaj atje. O Koz, çka ka bërë ky Koz? O vllai, ky çka ka bër ka mashtruar çunat një radhë parë. Mhm. Ka heq lek nga nga trade ka qirë rob, ka heq mbi 18.000 euro. E di këtë. Ka? Ka Do dal të live duke di. thënë çunave kam lënë lesh të karit, E di. ndërkohë që është 18.000 euro plus. Po? Jo, jo, jem fitim. E kam Ka Po, thënë. një sekondë do të mbaroj Unë me ky. trajtën jem fitim. Një minutë o vlla, mos ha Po, mut, ai ha se unë po mbaroj mut çat ky, po, ngeli i- ha e ti vlla, aty Po e i ke. shtëpi mos e bebe i kuptoj. vëlluar, a kupton? Duhet me e komentuar. Tani, Ore, se- o, vlla, ka ish- pren mbaroj bes ky, po, i- Alex Vishën o plako, zënë sikur e kam pren bes unë, po e ka prej ky, se unë e kam pres unë të dyja. Po, ora, po. Duhet të flasë i o vetë. Ja ku e ke si ti qesh, zënë se kam prerë unë bes, zi, unë vjen i natë. Po, Kozak, unë se di ti e ke Koz lere Ka rolin. prerë bes Aleksin që Të kam shef prezantuar. mor Jul Cezarin, mo, ky urti. Po nënë motër nuk është më Jul Cezarin, Po vdek të ato të familje. shkryt është. Po, pas ke ndru emrin më vdekshin rëp, pra. Jo, Se po, se, po, po në po. ka pa këtë, po thash se si e ti më dha. Po pse ke bë se se më bu? O kozi lëre rolin. Ka Ka gjujt urdhër më, ai pra. po të lej për atit me rëp shtëpie, po me mu nuk je shok më, ta dish. Mirë Je bukur, ai best friend. thoti, unë të respektoj soj, Po s'do më vlla, qenë të lash shok. për atit. Qa ti them, ti të lash. Vetëm unë lera hapë, unë nuk ngacmoj. Po të lej, po je besprem, këtë mos e harro. Okej, besprem se tjetër nuk gjuhën se quhet. Po Julo, dhe ty më më vdek familja ka me të prem bes me i ardhë. I zhiva, po lenja, okay. është i pa bes. Se si shkoj i zhiva. Shko zhiva, o. Nejse, lera hapë, se lera hapë 200 Ju ore, ju ore çunat, që jeni kështu, Një person që është besprem, mos u merrni me të, mos të presim, merrni me këtë këshillë apo budalla. Ja do t'ja vrasim, do t'ja vrasim për bajmen e. Ore i premër, çka kujtove se je burrë i mirë. Ore i prem. Je jo, është besprem më shumë. Futen tru. Një që pret në bes dikët pret dhe ty. Mos u bë debil. Po çosh të shoh besprem, normal do të më Ti pra je besprem. Jo, për mua je ti, se mua nuk më rezulton. Unë të kam pre, më thuj, okay, më thuj argumentat pse të kam pre unë besë. Unë të kam thuar argumentat pse s'kum gjujt unë tash i jemi mrena, pse kum gjujt këtë zi unë jam besë. Po pse shko gjujt te Olsi Nazari dhe te Aleksi, s'vje mua më gjujt i lule. Po s'ke po me për zak lojë, unë s'kum pas. Edhe mua ka qenë rëndë të flet live, o vlla. Po lina e lojë me lule, ku ke ke po lojë si po. Por kam qenë tu flet live, tu flet gjumë live. 1000 pikë ka gjujt mua sot. Ti ka gjujtë ty 1000 pikë. Ja. Na ka myt kjo zhivë. Unë gjuja të po loje e madhe, kur i kom Ata, so vlla, qa doni me boj? Unë ju kam thonë për poshtë. Ah, soft safety të kam dal kundër, kur njerëz dal kundër më. Un un poshtë isha rëp. Po e ngjova kampionin e Shqipërisë. O vllai, unë e prezantova këtë, bona me mare, U thash njëra poshtë. E njofa me Flamur Kosova, e njofa me Edrin, me Grecën, me Markën, po me Rusin, Olsi Nazar. Unë akoma nuk e fus një përsi për rëft. E njofa me Semi Dubain, e njofa me... Me krejt, e më preu mbes. E ke njohë me gjithë Shqipërinë e Kozak. Nuk do me thonë se nuk kum gjutë të katë kum hë poshtë, nuk kum hë poshtë. Kozak, e ke njohë me gjithë Shqipërinë. E kam njoh me gjithë Shqipërinë, është i pabesë më plako. Po, Ata i pabesë, unë s'kum qenë gjendje me gjujt, e kupton. Unë nuk e quaj Po po Zak, a thon mos e ke frikë se ta merr pak famën. Po çfarë fame do marrë ky dallka u të burr. Fa, fama ka rrit 300 vjet për te. Ta mund të marrin famë degenerume o plako, po jo në i famë të madhe. Për te nuk e di, po nejse, po për, për besprema është kollaj ta marrësh. Po është kollaj pra me e marrë. Po ik tani po të lej prej Julit, se më tha lej edhe ik mos Ti në punë tate, unë punë teme, a kështu i do punët. Ti ti në punë teme, unë punë tane, thuj. O vlla, ka mundësi të bësh bllok, mos me më pa më fare mu. Jo më bë ti bllok, ç'ke ti? Unë ta kam bë, po ma bë dhe ti mu. Po pa po ta bë ti bllok nuk më del më mu. I qetë. Ka problem. Po zoni boni boni follower një boni. Po jo më kur e don, sa i në WhatsApp ka ka po. Vetëm botën tjetër mund ta kem follower. Në botë tjetër nuk e di po. vllai, s'më përgjithë. Nëse, am ke bë bllok, nuk del më mua, rri rahat. Bllok, bllok e. Okej, e ke bë mirë. Pse më shkruaj romane në Insta atje në TikTok? Por tash më merr telefon të du me të folë. Romane qifsha motrën, ai shumë sa kishe shkruajt çia rëp. Dashnorit kisha s'do ta lexoja. Merr telefon çfarë unë ta ke blloku. Romane çia rëp. Op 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 ora 2 ora 2 ora 2. Romane të tuaja budalla. Nëse, nëse, pak rëndësi ka, ti punë tate, unë punë teme. Në poshtë, ore, poshtë, ta kapish atë po s'e S'e kam lozë, o zi është tash. Ta presim. Ka ardhë goja, thët njëri, ka ardhë mi, ka ardhë goja, po t'ja heq gojën unë pas. Sa, love you, bro. Ta kalojmë paranoja, pastaj unë një dy muaj ta shohim. Po xia, s'ka mundësi dikush me hap zhivën, a? Rolli, na hap një zhivë, ose Greca, Grec, na na hap ti Grec. Kamarimi keni për Grecën të me nushë. Po Grec, erdhën krejt me thonë, je tu martu, je tu martu, ça ndodhi, o vlla? Si jam tu martu? Krejt erdhën me bo komente këtu, Greca martohet, Greca martohet. Ja, më vlla, isha live të nejtë atje, po rrija po bëja muhabet. Thash mas ke, mas të ka qu mësit në i kush. Me të marrë. Ja, ja. Oh! Ajo s'ka në ki. Për hajr o Grec. Hajde, o vlla. Çfarë doni me hapë? Telefoni, çfarë mesazhi të shkruajt? Zhivën më bot. Jo, do të çam ku thon këto. Shmë se hap. Ja, ja, po ja hap, rri datën pa këta. Hiq më se hap tash. Pse? Tani më duket se do e bëj atë lëvizjen tate të gjithë. Do iki çik lart e ja fusi për poshtë, 10 minutë, na? Po, 10 minuta. Ja futa një për sipër aty, ja mbylla. A, o, kush ka kredit nga ju vlla? Jeni loj krejt. Po. O mafia. Unë s'jam di Karoli. po di. Kena Xhaxhirollin. Po. Shkoj poshtë rob veç më më hëngër dhe tash ik për pjetë. S'ka marrë hubre. E thom ora 12, prit. më. O rolo, ama. I Më mirë se do mo. Po si më të më preven besë me qia rëp në pirët. Ore bë lujt mo, se borxh dhe t'i gjin lek më të respektu. Ja, se ja tregoj shifrën çuna, një sekond, ja tregoj shifrën se ja tregoj unë Ah, sa e shifrën. rri, Unë e kisha kap atje në fund, poshtë. Po shoh një gjë me Si më rëndësi. pret në besë, më pa, si më pret në besë. Ore hap lujt tash, borxh dhe vitë t'i marr. Se ti këtë don, se di unë, po s'ka problem, dhe t'i gjej unë. Hap lojën ti. Po si më preven besë, më të kam respektu si Pa shok. pa çdo atë në kozak se më më kaka. Line këtë muhabet. Më shkrujti bosi mall tu në Whatsapp, një milioner, ma ço llogarin, thot fus lek. S'ja them do të emrin se nxefet. Veç di që shkrujti në Whatsapp. A mër Zio, po bëhesh Jepja, bra. xheloz ti? O Zio, po bëhesh xheloz se shkrujti ai është robi jot është dhe ai. Me mbiemër Visha është. Një boss tjetër, nuk ja them emrin, anonim. Direkt tani. E ka marrë kalan nga mrena o zi. Ja, një sekond vetëm, çuna se hyra tash direkt, një sekond. Hmm.